501. Po. Se se mbron këtë ligj. Tallet Eni Çobani 7501 të mbrohet. Toka është e shenjtë, tha ai, Rama, kush i nda me Berishën. Erdhëm neve atje, tokat janë zenë, këtu janë zenë, nuk viren tapi. Tre dylym kam në tapi unë. Tre dylym, si bet, ke tokë mbrojmë ne. Ish pronar nuk e njohim, është be aga, shfrytëzues nuk e duam. Po shfrytëzoj, po na i lënë, më falë se po flas shumë, greku ati, mi shkatërroj brinjët mua, mua të tjerëve. Tokë këtu, thot, Brian, i nipi, ku e ke, thot, vjen këtu. Ku është toka, thot. Tokën e që e punon, e punojnë tërë qëra e punojnë tokën. Nga keqa ka vajtu Itali e Greqi. Si, ku të vi unë? E mora vesh u zuaj djali këtu e erdha, parti e ka Greqia. Ke ardhë për këtë çështje? Po për këtë do vi, po si. E jam pa pronë, unë, thot çupa ku e ke pronë ti, thot. Tiranë, thot une. Ku e ke, thot ti. Ku do vetë djali tem, çupa, thot. Që kjo, le pronën. Mo kraiku, ti peçrave si gjeri. Asje si peçrave, hiq, këtu, këtu do ngordhim. Tu, si ku as Australi, ku kam vëllan, as Amerika, as qëkundi. Këtu do vdis, këtu ja. Ku është babai, djali, nena, motra. Që që merren pronat? Që që me karton? Një ua herë mblodha unë. Në Greqi e kishte një zotri, tha. Vetëm pyet alorja në shtetit tu, tha. Ç'bëhet, tha, frut, perim, janë të privatit. Që që në shteti këtu? Qa do bëhet? Jemi shumë të irrituar e këta. Pse rri djali atje? Mbron pronën që e ka të tinë. Hy në burg ai. Pse hy në burg ai? A ty më të në burg ne. Si, në Greqi do rri unë atje. Atje do rri çufa nipi. Babi, ku e ke? Gjyshi, thot, ku e ke pronën ti? Ke një pronë? Ka, ku? Kjo s'njihet. Ajo atje s'njihet, unë bolla rafiqe e kunda këtë unë. Tashi presim të vjen panele këtu në kërpishtët. Pra ju mbetemi fare fare pa pronë? Fare mbetemi ne. Dhe zhveshur. Fare mbetemi ne, nga prona. Po tani të vish në fshat, të vish në fshat pa tokë, ça i bie të jetë? Hiç asgjë s'vi unë, rri këtu, thot, greku ta lë në thot, këtu, të punosh. Më falë se po merrem televizori, më shikoj nipi e mbesa e vendri. Ti je i irrituar, je i... Po e jam, po si se hyri djali në burg atje, se ka... Unë, kur unë dali gjithë për frymët, e këshim ikat në ndjesë pastë, unë i e theva atë, se do një pronë e babajt, dola për të marrë pronë bas ligjit fryme. Zotri tha, toka do e për frymë, tjetra do shpërblehet. Në rregull jemi këtu. Për frymë, ne po na i marrin në tokën për frymë. Pra ti as tokë për frymë, as tokë babaj. As babaj, as frymë. Këtu na i lerë, na i lerë këtu të kullosim bagëtia tonë, na i lerë këtu tokat për frymë i duam këtu, për frymë. Si që i kanë ndarë, nuk duam, në rregull është ligji. A e kuptoj. Si? Që tashi? Dalin të këtu llafosen me vete, ne jemi të shtetit, ne japim votën shtetit. Ne japim këti koordinatorit, e kam të kushëri unë. Ne japim. Tashi mos na i marrin tokat. Këta e duam, nuk duam as Leshnicës, as të Grabovicës, duam tokën tonë që ka ndenjur gjyshit e stërgjyshit tonë, të kullosin dhitë dhe lopët këtu, të hamë mollë këtu, gështenjë këtu. Nuk duam neve tashi të ziremi atje, se dhe Toni është ajo që thotë. Nuk e di unë, ajo, se zgjidhja ajo, me të zenë, është ligji, ma ke dhenë në mbrojtje. Atje tha ajo, nuk viren, tha, në tapi, këto janë kështu, se harrova shqipen fare e cikeci aty këtu, tashi vetëm fusha na mbetet ne. Faleminderit. Tashi e fushën mund të vita zero, ne s'kemi ç'bëjmë. I lutemi qeverisë të ndërhyjë këtu, ligjin duam në bazë fryme siç na e ka dhënë tokën. Kaq, asgjë s'duam. Mbi ligjin jo. Faleminderit. Me sherr jo. Faleminderit dhe juve që u interesuat. Faleminderit. Faleminderit. Aty ku e lam. Siç i dëgjuat dhe vetë, janë më të moshuar nga ne. Janë tokat tem baba dhe. Në kuptimin e mirë, thot populli. Bëjmë një pyetje ku do shkojmë. Po vrasim mendjen ku do shkojmë. Ku do jetojmë? Shkojmë Greqi. Hajde ikim Greqi. Kush do mbetet në këtë vend? Këtu ka bëj një pyetje gjithëve, ku do shkojmë? Ku do jetojmë? Hajde ikim në Amerikë, s'të le njeri në Amerikë, se edhe atje punë duhet, po ku do lem pleqtë tanë që i kemi gjallë? Qeveria të marrë masa. Këtë kërkojmë. Ta anulojë ligjet që ka dhënë për kullota pyjore, ça dreq ligje po japin, nuk e dim. Ç'është kjo? E dhimbshme, të vish në fshat e të dëgjosh. Tashi ku ma gjen njeri, punojnë të rinjtë, punojnë, ore t'i japi krah të rinjtë, ta subvencionoj, ta ndihmoj. Po i bëjmë të gjitha, po i bëjmë të gjitha me forcat tona, ndihmë s'kemi asgjë. Prodhimi s'ta shitet, po na prishen, po na shiten bagëtitë, po na prishen, tashi po na marrin dhe tokat, i bie, i bie, ku të shkojmë, ku të shkojmë, kjo është, e gjitha.